Dhe për të folur më gjatë për këtë ngjarje, do analizojmë gjithë detajet, kush është personi i ndaluar, kam kënaqësi të kem ekspertin e sigurisë në Kosovë, zonë Drizan Shala. Dhe Shala, kënaqësi të kem të bisedë. Themi përshëndetje për ju dhe për dëgjuesit e Euronews Weekend. Shumë faleminderit. Atëherë, çfarë po ndodh? Kush është DR? Në fakt, ju keni nisur dhe një foto që me ndihmën e regjisit do ta ndjejmë, do ta nxjerrim më një herë në ekran. Kush është personi DR? Dhe çfarë është kjo ngjarje? Tani më nga ona e bie serbe është potencuar që një shtetasi i Serbis është dhe bashkëpunëtor i Shërbimit Informativ Shqiptar për të kryer punët për Agjencionin Kosovar të Inteligjencës, pra këto janë pretendimet e BIA serbe dhe si rezultati saj... Dizan, ndjesë të pyes, përpunuar për Agjencinë e Kosovës apo për Shërbimin Informativ Shqiptar? Agjencioni Kosovar Inteligjencës, si pas ligjit të saj, nuk ka të drejtë të operoj jashtë teritorit Republikës së Kosovës, por vepron brenda teritorit të saj për rreziqet dhe kërcënimet. Agjencioni Kosovar Inteligjencës ka bashkërendim dhe bashkëpunim me agjencitë partnere mike të Republikës së Kosovës, kryesisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që bashkërendon dhe bashkëpunon edhe me shishin shqiptar. Si pas pretendimeve të BIA serbe, të cilën e kanë dhënë këtë informacion, që gjëja një shtetasi saj, është duke bashkëpunuar dhe bashkërënduar aktivitet nësaj për adres të Agjencionit Kosovar të Inteligjencës, cila de facto, deri me tani në konë që një përbisedëm, nuk është i konë do një gjë të vërtet në biket bazë, por që foton që e përtila të ju... Po, ndjezëm, foto... me ndim në regjisë, ndjejmë foton, qëfar është kjo Drizan? Është një foto të cina e ka sarkulluar vetë BIA serbe, pra gjëja duke e argumentuar mbi pretendimin e saj që kjo foto është në afërsi të bazës ushtarake të Roshkës dhe tentojnë që ta inskenojnë, pra e gjithë ngjarja është një inskenim të cilën BIA po tenton në këtë kohë ta bëj duke e sulmuar në nivelin politik përmes shërbimeve shtetin shqiptar, duke patur për bazë agresivitetin që ka kryeministri Rama në raport me shtetin serbisë sa i përket proceseve politike që ka kaluar Kosova dhe tani